Digitalizimi është një zhvillim i ri, një epokë e re e transmetimeve televizive, që vjen si pasojë e ndryshimeve të teknologjisë në fushën e medias dhe kërkesës në rritje për përdorimin sa më efektiv të spektrit të frekuencave. Teknika digjitale do të sjellë për ju më shumë kanale televizive në dispozicionin tuaj, më shumë shërbime dhe aplikime, cilësi më e lartë e figurës dhe zërit, të gjitha platformat numerike në një pajisje dekoder, ndër veprim i drejtpërdrejtë me televizorin, më shumë mbrojtje për të miturit. GRE D. Tregtim dhe riparim pajisjesh elektroshtëpiake. Ka ardhur koha që të gjithë të drejtohemi profesionistëve për blerjen e sobave të drurit, kaldajave me dru dhe pelet. Prej vitesh në tregun shqiptar, GRE D ofron soba drurit të prodhimeve bullgare, maqedonase, jugoslave, greke e të tjerë. Shitje me shumicë dhe pakicë. Sobat e gigantit Priti dhe Alfa Plan vinë për të gjitha mjediset tuaja me një garanci deri në 5 vjet. Falë termostatit ju mund të bëni edhe rregullimin e temperaturës, ndërkohë që sobat janë të llojeve dhe për masave të ndryshme, për t'i bërë ballë më së miri temperaturave të ulta. Nëse vini pranësh, do të gjeni gjithashtu edhe pajisje elektroshtëpiake, të reja e të përdorura, soba inkaso, furra, televizor, mikrovale të tjerë, frigorifer për shtëpit dhe lokalet tuaja, si dhe banak frigoriferik. Lavatrice të markave më të njohura, Bosch, Siemens, Miele të tjerë. Gjithçka ju duhet e gjeni te GED në adresën Aksi Fir Berat, kilometri 6, pranë karburantit e Rangji në Verbës. Të frekuentosh salonin e bukurisë Brunaldo, do të thotë të duash trupin tënd, të ndjesh të bukurën dhe elegancën. Trajtimet e fytyrës, flokut, duarve dhe këmbëve, dhe gjithmonë me produktet më cilësore. Trajtim floku, prerje, krehje, stilim, rregullim nusesh. Këmbje estetikës, manikyr, mbushje me gjel, zgjatime tipsa, zgjatime letër, thonjë me gjel, linja IBD magnetik. Pedikyr nga format më të njohura në Europë. Maska për fytyrën nga firma Matis. Tatuazh betullave. Produkte të reja për trajtimin e flokëve. Në salonin Brunaldo vjen ekskluzivisht L'Oréal Professional me të gjitha shërbimet e tij dhe bojën Majirel. Por në Brunaldo nuk mungon edhe boja Inoa me shumë shkëlqim dhe shumë llojshmëri ngjyrash, e cila është tërësisht pa amonjak, një bojë bimore për ata persona që kanë probleme me skalpin, që kanë flokë të dobët, për gra shtatzën e të tjerë. Ju mund të zgjidhni edhe shampot Color Dialight Diareqis, trajtime të linjës L'Oréal për flokë të dëmtuar, të cilat të riparohen në vetëm 6 javë.